Punimi qendror i Krishtlindjeve ortodokse është zhvilluar në tempullin e kishës Shën Kliment Johrit në Shkup, kurse liturgjin e ka udhëhequr arqipeshkëvi i Maqedonas dhe Johrit, zotri zotri Stefani. Ai përmes një mesazhi ka përmendur sfidat me të cilat përballen qytetarët, duke veçuar krizën morale si një ndër shkaktarët kryesor të problemeve me të cilat po përballen popujt. Novi spasonos en den, da si spomneme i za poslednive teshki godini. Në këtë ditë të shpëtimit t'i përmendim edhe vitet e fundit të vështira të shkaktuara nga pandemia, që tregoi se njeriu është shumë i vogël e shumë i pafuqishëm që ta kundërshtoi i vetëm. Të gjitha vështirësitë të njerëzimit bashkohor vijnë nga kriza morale, dhe nga ajo lindin të gjitha keqkuptimet mes popujve, dhe nga ajo dalin të gjitha problemet, me të cilët në përditshmëri përballet edhe ky brezi ynë. Ndryshe, sot në vendin tonë është fest shtetërore, kurse lëvizjet e qytetarëve ishin reduktuar në minimum, kështu dukej sheshi i Shkupit. Pas hyrjes në fuqi të ligjit të ri me të cilin ditët e festave dhe diela shpallet ditë jo pune, duket se shumë veprimtari tregtare janë duke respektuar këtë vendim. Këtë e dëshmojnë edhe këto pamje. Mbi 220 milion njerëz në botë mendohet se janë pjesëtarë të kishës së krishterë ortodokse. Sipas kalendarit të vjetër julian, më 7 janar Krishtlindjet përveç në Maqedoninë e Veriut i festojnë edhe rusët, serbët, ukrainasit, por edhe të krishterët ortodoks në Gjeorgji, Kazakistan, Etiopi, koptët në Egjipt dhe të tjerë.